Dyshime që uji i sjellësit në Gostivar ka qenë ndodhur, për çka mira qytetar kanë kërkuar ndihmë mjekësore në ndyshimin se janë helmuar, policia arrestoi drejtoreshën e ndërmarrjes publike komunale në Gostivar, Artana Asani dhe 2 bashkëpunëtorët e saj, drejtorin teknik Leon Nuretini dhe përgjegjësin e ujësjellësit Vadetin Dervishi. Zyrtarët policorë në koordinim me Prokurorinë Themelore Publike Gostivar kanë privuar nga liria 3 persona në lidhje me dyshimin e bazuar për ndojtjen e ujit në ujësjellësin e Gostivarit. Janë privuar nga liria AA nga fshati Zdunj, ushtrues detyre drejtor në ndërmarrjen publike komunale së Gostivar, VD nga fshati Forin, shef i sektorit të ujësjellësit dhe kanalizimeve, dhe LN nga fshati Vrutok, drejtor teknik i ndërmarrjes publike komunale së Gostivar. Institucionet kompetente theksojnë se ata vazhdojnë të ndërmarrin veprime për sigurimin e provave në procedurën e parahetimore. Ky veprim i pason asaj që të premten MPB njoftoi se ndërmarrja publike në bashkëpunim me komunën e Gostivarit instaloi 3 pompa në shtratin e shkarkimit të ujrave të zeza, përmes të cilave uji furnizohej direkt në tubacionin kryesor që furnizon qytetin me ujë të pishëm. Drejtoresha e ndërmarrjes publike komunale së Gostivar Artana Asani më pas i hodhi poshtë akuzat e Ministrisë së Brendshme për shkaqjet e epidemisë, duke thënë se pompat u instaluan vetëm për një stimulim të shkurtër më 25 qershor, punuan për disa orë dhe uji më pas është lëshuar në Vardar dhe nuk ka hyrë në sistemin e furnizimit me ujë.